Ndërkohë raportohet se veç dronit S-70, Rusia ka përdorur edhe dhe këtu dua të jem korrekte, për herë të parë në rajonin e Kharkiv, bombën e saj më të fuqishme konvencionale, pra bombën më të fuqishme që ka në arsenalin e saj ushtarak. Për çfarë bëhet fjalë? Po, planet që shohim i përkasin në rajonit të Kharkivit, në qytetin e Volchansk, është hedhur, dyshohet se është përdorur bomba më fuqishme arsenalit rus, është bomba konvencionale, pra nuk është një bombë bërthamore, por është me mbushje eksplozivi, dhe bomba quhet ODAB-9000, ka një mbushje të jashtëzakonshme eksplozivi, dhe ka një fuqi deri në 14000 kg eksploziv. Pra fuqia e saj është jashtëzakonisht 44000 kg eksploziv dhe është bomba më e fuqishme aktualisht në botë konvencionale, jo bërthamore, dhe sigurisht e ka Rusia. Mendohet se ka qenë një avion Tu-160, pasi janë bombardusit strategjik rus, që ne kemi përmendur dhe më herët, si të quajtur mjelma e bardh, por Ukraina dyshon që nuk është përdorur kjo lloj bombe, edhe pse shpërthimi ka qenë jashtëzakonisht shumë i madh, mund të ketë qenë një fab 5000 ose fab 3000. Pra janë bombat e familjes fab që ne kemi trajtuar dhe më herët. Megjithatë, hyrja në shërbim e kësaj bombe është në vitin 2007 dhe ka një mbushje eksplozive për 4300 kg, pra 4 ton eksploziv. Imagjino çfarë dëmi mund të sjellë kjo bombë. Prandaj njihet si babai bombave? Po, pikërisht ka edhe këtë noft në zhargonin ushtarak, the fathers of bombs, pasi është bomba aktualisht më e fuqishme konvencionale në bot.